Zdravo, ministre, në këtë pjesë do doje pak dalishim dy pyetje të shpejta tek situata e pandemisë, pasi tek Klani Basha ka nxjerrë një listë me 900 të vdekur nga marsin tetor, ndërkohë që thotë qeveria ka deklaruar vetëm 500. Çfarë mund të përgjigjesh tash ti më thuaj? Domethënë është pjesa sa që thash. Panik, konfuzion, shqetësim, mundësisht katastrofë. Qeveria nuk deklaron asgjë. Numri i fataliteteve është një numër që pasqyrohet çdo ditë në bazë të kritereve që janë të lidhura me një element shumë thjesht, të smurët nga Covid-i. Kaq. Tjerat janë gjitha spekulime. Nuk kanë asnjë bazë dhe hynë në atë të përditshmen, shpif e shpif që diçka të mbetet, akuzo e akuzo që diçka të ngjis dhe kall sa të mundesh ankthin dhe dëshpërimin e njerëzit që diçka të ndez. Ajo që po kërkojnë që të ndez, qysh ditën e parë që kanë humbur dhe akoma nuk kanë nxjerrë mësime se pse kanë humbur. Dhe për këtë arsye do humbasin përsëri. Ndërkohë, mos merremi me këtë, dikush po më shkruante që në harrove gjithë shërbimin e urgjencës kombëtare. Dhe në fakt, para fytyroni, sikur kjo flam, ta kështë gjithë Shqipëri, me shërbimin e autoambulancave që ne gjetëm, që ngelin rrugë dhe nxirin tym, dhe që s'kishin brënda asgjë tjetër, përveç se një barel me tre këmbë. Ndërkohë që sot, shërbimi i urgjencës kombëtare është një nga arsyet e përballimit me dinjitet të kësaj lufte. Dakor. Më kujtohet që përpara se sa të hyjmë këtu, më solli edhe ti një rast nga një person i njohur që faktikisht më the që fal urgjencës kombëtare kishte mundur të përballonte këtë situatë. Dhe kështu është për të gjithë ata që kanë nevojë për urgjencë kombëtare, sepse po të shofësh numrin dhe është e gjitha e kompjuterizuar urgjenca kombëtare, nuk është si që ishte atere, që e lajmëroje dhe vinde autoambulanca pas nesër. Po të shohësh numrin e shërbimeve që ata kryej, në kohë reale është maramëndës dhe janë realisht heroin, gjitha ta që shërbejnë urgjenca kombëtare. Ndërkohë për lidhur...